Koloneli Suvik, kisha dashur me fillu këtë bisedë sa i përket kërkesës që është bërë nga Ministria e Punëve të Mbrojtjes, në këtë rast Ministrit Mehaj, që Kosova të antarësohet në NATO, po them me një procedurë të përshpejtuar, do të thënë, ndoshta duke pas parasysh situatën politike, mos njohje në Kosovë nga disa shtetet bashkimit Europian, dhe mësdo që duhet një procedurë specifike. Si ka ardhë kjo kërkesë? Pse dhe pse tani? Po, pas agresionit ushtarak të Rusisë në Ukrainë dhe njohjes së reflektimit kësaj situate edhe në rajonin e Ballkanit Perëndimor, specifikisht në vendin tonë, Ministri Mehaj ka vlerësuar se është momenti i duhur që të adresoj kërkesën për proces të përshpejtuar të për antarësimin e Republikës së Kosovës në NATO, me qëllimin që Republika e Kosovës të ofroj kontributin e saj në paqen, sigurin dhe stabilitetin jo vetëm në vend, po në rajon dhe më gjërë. Këtë e kemi dëshmuar në vazhdimësi, kërkesa për antarësim në NATO dhe si gjithjet edhe në bashkimin Evropian, është bazuar në vizionin ton edhe si shtetë, por edhe si kombë, sepse historikisht edhe kulturalisht populli i Kosovës, qytetarët e këti vendi, por edhe konstruksioni shtetëror i Republikës së Kosovës ka përqafu vlerat më të larta të demokracisë përëndimore, vlerat e liris, paqes dhe kemi vlerësu se kjo kërkes duhet të adresohet në fillim të shtetet mos njose të shtetit të Kosovës, si para kusht pastaj për të adresu edhe për të kry procedurat tjera kuptohet në proces të përshpejtuar për antarësim në NATO, gjithë një duke pasur parasysh faktin se antarësimi në NATO kërkon në qëndrim konsensual të 30 antarëve të aliancës NATO-s. Kolonel, sa është e mundur një gjë e tillë, ose pas kërkesave që keni bërë, dhe pse është pak ditë, po them, sa është e mundur një gjë e tillë, sa mendoni se do të jetë e mundur që kjo gjë të ndodhë? Po, konsiderojmë se është e mundur, tani më është e qartë, katër ciprisht themi se kush është i rreshtuar në anën e durë të historisë dhe kush në anën e gabuar të historisë. Kush përqafon vlerat e demokracisë edhe kush përqafon vlerat e autokracisë dhe despotizmit. Konsiderojmë se katër shtetet mos njose të mënë antare të NATO-s dhe bashkangjitur edhe Qipron si antare e bashkimit Europian, konsiderojmë se janë vendet të cilat jo rasisht kanë përqafu vlerat euroatlantike, jo rasisht janë pjesë e NATO-s dhe BE-s dhe kemi vlerësu se një vlerësim dhe qëndrim racional i autoriteteve vendimarse dhe politikë bërse të këtyre shteteve në rrethonën e krijuar, kemi vlerësu dhe konsideru se nuk do të ishte, po themi, e befasishme dhe do të ishte qëndrim shumë konstruktiv i tyre që të njohin realitetin e ri, realitetin e shtetit Kosovës dhe realitetin edhe historik, edhe kulturor, edhe politik të Republikës së Kosovës dhe qytetarëve të saj. A mund tjetë kjo kërkes edhe si rezultat e saj që ekziston një farloj frike se Kosova mund tjetë një cak i sulmeve ose të shfrytëzohet si hapsin mundësi që edhe Serbia në këtë rasi aleate e Rusisë të ndërmarrë dhe një hap që sigurisht mund shkaktoj edhe probleme dhe stabilitet në këtë pjesë? Jo, po e them me bindjet plotë. Republika e Kosovës nuk e ka adresu këtë kërkes, po mendoj,
adresimi i ministrit meje nuk ka qenë, dhe më thonë, për shkak kësaj, të këti reziku, por ka qenë është kërkes duke u bazu në rrethonat që janë kriju, sepse konsiderojmë se është në të mirën e përgjithshme, është në të mirën e rajonit dhe është në të mirën e sigurisë dhe stabilitetit në gjithë rajonin dhe më gjerë. Ne nuk kemi arsye të friksohemi nga Serbia, ne jemi shtet i pavarur, kemi institucionet tona të konsoliduara të sigurisë, kemi ndërtu sistem të integruar kombëtar të sigurisë, aktualisht Forca e Sigurisë së Kosovës ka ndërtu gjitha aftësitë dhe kapacitetet deri në këtë moment në bashkëveprim dhe koordinim si dhe me mbështetje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Mbretërisë Bashkuar dhe gjithë aleatëve tjerë. Kosova aktualisht është e mbrojtur nga NATO-ja, domthonë me operacionin e saj të KFOR-it. Më herët ka bë thirrje në disa vizita që ka pasur me radhë në SHBA që të ketë edhe një bazë amerikane. Po si që përmendët edhe ju, Ministri Mehaj këtë kërkes për bazë të përherë, për vendosin e bazës e përhershme të forse amerikane në Kosovë, e ka adresu gjatë vizitës e ti zyrtare në instancat më të larta politikë bërëse dhe vendimarrëse të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në vizitën e ti të parë historike si Ministër i Mbrojtjes Republikës së Kosovës në Shtetet të Bashkuara të Amerikës. Këtë kërkesë ka adresu edhe tek autoritetet e Departamentit të Mbrojtjes, respektivisht në Pentagon, në Departamentin e Shtetit dhe në Këshillin e Sigurisë Kombëtare që vepron si degë ekzekutive në Shtëpinë e Bardhë, respektivisht është në nënvarsinë direkte të presidentit Biden. Kërkesa për vendosjen e një baze të përhershme të forcave amerikane në Kosovë ka qenë kërkesë e natyrshme, e bazume në një fakt shumë të qëndrueshëm dhe shumë jetik, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës si vend, si shtet, partner jetik dhe aleat i pazëvendësueshëm i vendit tonë dhe i qytetarëve tonë, ka qenë krahnesh edhe gjatë periudhës së çlirimit të Kosovës, edhe gjatë periudhës së realizimit të lirisë, procesit të rindërtimit pas lufte, arritjes së pavarësisë, mbështetjes në njohjet, procesin e legjitimimit ndërkombëtar të aktit të pavarësisë, procesit të shtetëndërtimit, zhvillimit dhe arjes deri në këstat kur Republika Kosovës aktualisht gëzon institucione të qëndrueshme. Deshta të përmend faktin se vendimarrja për bazën amerikane është vendimarrje e autoriteteve amerikane. Ajo mund të jetë edhe kampi Bonstil aktual, apo mund të jetë një kamp tjetër, ajo mbetet në vendimarrjen e shtetit amerikan. Ata vendosin për aspekte tjera. Kolonel, cilat do të ishin ndoshta përfitimet që Kosova mund t'i ketë nga një bazë e tillë, qoftë amerikane, po qoftë ajo që mund të përdoret nga NATO në një të armë, po them, edhe parimisht cilat do të ishin ndoshta përfitimet për SBA në këtë rast, pse duhet ta ketë një bazë në Kosovë ajo? Çfarë të mira sjell, po them, ndoshta në aspektin dypalsh? Po, duke pas parasysh lidhjen tonë tani më në miqësitë përjetëshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe me kombin amerikan, kemi vlerësu se interesi dhe duke pasur parasysh se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë promotori i paqes, sigurisë dhe stabilitetit global, nga ona jonë kemi vlerësu se do të ishte shumë interes kjo bazë
jo vetëm për interesin ton si shtet, por edhe për interesin e rajonit dhe më gjerë. Nuk e kemi vlerësu se kjo bazë duhet të jetë vetëm një stacion i një kontingenti, domthonë të një force i cili rrin në gatishmëri për të apo të luajë rolin e policisë të regionit, po ne kemi vlerësu se forcat amerikane, duke pas parasysh ne si force re mbrojtëse, kemi gjithçka që kemi ndërtu dhe zhvillu, kemi ndërtu dhe zhvillu bashkarisht me forcat amerikane. Ata kanë qenë mbështetësit kryesor, por edhe fokusi jon edhe të shkollimet janë mbi bazën e doktrinës ushtarake amerikane. Fokusi jon ka qenë që të ndërtojmë forcë të ndërveprueshme me Shtetet Bashkuara të Amerikës si lokomotiva e NATO-s, dhe ideja ka qenë që forcat tona të jenë efikase në ndërveprueshmëri, qoftë në stërvitje, por qoftë edhe në operacione të përbashkëta me forcat amerikane dhe forcat aleate të saj. Kolonel, edhe një çështje tjetër, u mor vendimi tash së vuni për krijimin e fondit të për siguri. A mund të na tregu pak a shumë sa ka qenë e involvuar Ministria e Mbrojtjes në këtë çështje, çka është ky fond, çka parashë dhe si pritet të funksionojë, për çka është bë? Po, që nga fillimi i mandatit të ministrit Mehaj, domthonë i cili erdhi nga Morgata, ka pas një kërkesë permanente të gjithë qytetarëve tonë, bashkombasve tonë nga Morgata, por edhe qytetarëve të vendit, domthonë në Kosovë, ka pas kërkesë permanente për hapjen e një fondi ku qytetarët do të kenë mundësi të ofrojnë donacionet e tyre vullnetare për mbështetjen e jo vetëm të forcës sigurisë Kosovës, po për mbështetjen e gjitha institucioneve të sigurisë së vendit. Ministri Mehaj këtë ide e ka hedhë, po themi ka filluar të punojë në këtë ide shumë herët. Këtë ide pasaj e ka plasu edhe në instancë të qeverisë, dhe pas një punë intenzive, dje, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka nënshkru vendimin për hapjen e këtij fondi, që quhet fondi i sigurisë, dhe qëllimi i këtij fondi është ofrimi i mundësisë të gjithë qytetarëve, bashkombasve tonë në Mërgat, por edhe miqve tonë, ofrimi mundësisë për të kenë mundësi donacionet e tyre vullnetare t'i ofrojnë në një, po themi, në një adresë e cila është adresë, janë marrë masat, pra që kjo adresë të jetë e ndërtuar dhe funksionale si pas procedurave dhe standardeve më të larta edhe juridike, edhe formateve, domthonë të standardeve më të larta të kontrollit dhe të transparencës dhe llogaridhënies së plotë. Kolonel, a mund të na tregu pak më shumë si do të funksionojë ky fond? Ku do të shkojnë ato para, po them këto fonde, këto donacione, a do të jenë të dedikuara ekskluzivisht vetëm për forcën e sigurisë, këtë rast për ushtrinë e Kosovës, a do të jenë edhe për, po them, institucione tjera sigurisë, do të jenë të fokusuar në blerjen e armatimit, mjeteve, çka, domethënë çka parashë pak a shumë. Po, po e ndërlidhje me një lajm që edhe kryeministri Kurti dje e ka adresu, institucionet e Republikës së Kosovës, ato që kushveprimi tyre i ndërlidh me çështjen e sigurisë, janë në proces të finalizimit të strategjisë së sigurisë së Kosovës. Edhe fondi i sigurisë do të jetë një nga, po themi, instrumentet që do të inkorporohet në strategjinë e sigurisë së Kosovës, dhe qëllimi i këtij fondi do të jetë
po themi ngritja e kapaciteteve, modernizimi i sistemeve të mbrojtjes së forcës së sigurisë së Kosovës, shtimi i kapaciteteve njerëzore, pajisja me sistemet më të avancuara, më bashkore për të realizuar përmbushjen e detyrave ligjore dhe misionet të kushtetues që ka forca sigurisë së Kosovës. Kolonel, nga kush do të menaxhohet ky fond? E tha që do të jetë transparent, qytetarët s'ka nevojë të frikohen, do të kenë mundësi me i pa pak a shumë se ku shkojnë ato fonde, si po them përdoren. Po megjithatë kush do të jetë po them menaxhuesi i fondit tillë? Edhe pak a shumë nëse mund të themi cilë do të jenë ato hapat e parë që do të bëjnë këtë rast ministria apo qeveria apo kush do që do të jetë në krye të këtij fondi? Që do t'i ndërmarë, ose që do t'i përdorë, sepse kemi pa, pak a shumë se veç kanë fillu tashme, shumë kudi biznese, mërgjimtarë, qytetarë, zakonë shumë që jenë gaqën të ofrojnë fonde për këtë qështje. Po, dje, kryeministri Kurti veç e kanë shkru vendimin, dërsa sot janë kryt gjitha procedura, dhe më dhonë është përsaktu edhe logaria, është tani më, është publik edhe numri logarisë, dhe aspekte tjera që qytetarët kenë informacionin e plotë se ku mund t'i destinojnë mjetet. Autoritetet, po themi, cilët do të menaxhojnë mbikëqyrjen dhe do të mirën edhe me çështje tjera organizative dhe funksionale të këtij fondi, janë Qeveria e Republikës së Kosovës me dy instrumente, apo mendoj me dy dikasteret e saj, që edhe ndërlidhen me këtë fond, do më thonë Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve dhe Ministria e Mbrojtjes. Konsilacioni i Mjedisit Sigurisë pas po më themi agresionit Rusisë në Ukrainë, jo vetëm Republikën e Kosovës, po se cilin vend e ka, po themi, i ka imponu vendimin për një rishikim strategjik të sektorit të sigurisë. Kemi shembull, po e marrim Gjermaninë, e cila pas kësaj situate të krijuar mori një hap gigant ku destinoi për një periudhë të shkurt mbi 100 miliard euro për ngritjen e kapaciteteve dhe aftësive operacionale për mbrojtjen e integritetit dhe sovranitetit saj. Edhe Republika Kosovës, por konsiderojmë se secili vend në këtë situatë e ka vlerësu se është momenti që të ndryshohet, po themi, edhe vizioni, edhe koncepti, edhe strategjia për çështjen e sigurisë vetanake, por edhe në kontekst të krijimit të kapaciteteve për një dimension më të gjon të sigurisë dhe mbrojtjes. Kolonel, edhe një çështje të fundit, është përmend pak a shumë idenë e ngritjes kapaciteteve që ka të bëjë edhe me numrin e pjesëtarëve që ka FSK-ja dhe që do të ketë, që pak a shumë mund të lidhen edhe me fundin pastaj se kjo mund të garantoj, po them, mundësi për të pas numër shumë atë madhë. Po në gjithë këtë po them zhvillim, është për mend pak a shumë atë çështja e shërbimit ushtarak. Deri me tani në Kosovë nuk ekziston si shërbim i obligueshëm. Megjithatë, cilat janë planet? A ka plane që të bëhet i obligueshëm? Apo cilat janë pak a shumë planet qoftë afat mesme, ndoshta apo dhe afat gjate të ministrisë sa i përket kësaj çështje? Po du para se dalim në këtë pikë, objektiv i institucionet tona është krijimi i forcës sigurisë së Kosovës, forcë profesioniste, nga kapacitetet njerëzore profesioniste. Fokusi ynë është ky. Domthonë pjesëtarë tonë të jenë profesionistë, të përgatitur me shkallësitë më bashkohore për kryerjen e detyrave dhe misionet të tyre ushtarak, varësisht nga profili apo varësisht nga fusha që përcaktohet kry detyrën e tij. Pjesëtarët tonë aktual që kemi
e them me përgjithshmërinë maksimale, mund themi se janë kontingenti apo forca me nivelin më të lartë profesional pa dyshim në nivel të rajonit ton, por janë të, po themi, të përgatitur edhe krahason edhe me kontingentet e forcave të vendeve tjera evropiane. Zhvillime të fundit, nuk mundemi me anashkalu edhe me ignoru faktin se nevojitet që të krijojmë edhe idejen, konceptin dhe të analizojmë dhe vlerësojmë se si mund të angazhojmë edhe komponentën, krahas komponentës së rezervë që kemi, edhe komponentën e shërbimit të obligueshëm ushtarak, por duke mos e keq kuptu shërbimin e obligueshëm ushtarak si pas modelit të së kaluar. Konsiderojmë se ia vlen të startojmë me pilot, po themi me pilot projekt, edhe të shihen pastaj rezultatet. Fokusi është jo shërbimi obligueshëm klasik, kozgjatja mund tjetë, kozgjatja shumë e shkurt, në dy sezona, do mënë sezonin veror dhe dimror, land apo fushat cilët ata mund të stërviten apo të aftësohen, do tjenë ekskluzivisht në përbalje, do mënë shkallësi në përbalje, bazike në përbalje me fatkecit natyrore, fatkecit teknologjike, nga sulmet kibernetike, nga pandemit, nga, po themi tash, jetojmë në një ambient shumë kompleks të cenimit të sigurisë dhe mbrojtjes, jemi dëshmitar, tash përgatitjet edhe fokusit qëndror është në përgatitjet për stërvitjen më të madhe të forcave amerikane në Evropë, Defender Europe 2023. Tash jemi, krejt fokusin e kemi në këtë drejtim. Ideja, apo plani ynë, është në bashkëpunim me shtetet e bashkuarat Amerikës, me forcat amerikane, është që në këtë stërvitje, pra që mbahet vitin arshëm, në verën e vitit arshëm, planifikojmë që ti validojmë, apo ti certifikojmë dy regjimente që do tjetë e arritura e radhës historike, jo vetëm e Forcës Sigurisë të Kosovës, po do tjetë e arritura historike e Republikës të Kosovës. Kolonel Sufi, faleminderit shumë për kohën dhe bisedën. Ju faleminderit juve dhe jeni të mirëseardhur kurdo që vlerësoni ju se ka ndonjë ngjarje që ja vlen ta adresojmë për publikun e vendit tonë, e Kosovës, por unë shfrytëzoj rastin që ti dërgoj një përshëndetje dhe një përqafim vllaznor gjithë vllazërve dhe motrave në Republikën e Shqipërisë. Faleminderit shumë, kolonel. Atëherë shikues të nderuar, ishte kjo biseda me kolonel Seferi Sufin, pjesë e Ministrisë së Mbrojtjes, pjesë e ekipit të ministrit Armen Mehaj, ku folëm për shumë çështje duke filluar nga kërkesa e Kosovës për antarësim në NATO e deri te kjo e fundit që lidhet me shërbimin e mundshëm të obligueshëm, më them, ushtarak në shtetin e Kosovës. Faleminderit edhe një herë, mirëmbrëmje.